Pyetja që u bë virale nga provimi i gjuhës dhe letërsisë, çfarë bëri turi, morim në fund sot një përgjigje. Mbas 4 ditë protestë maturantëve, ministria publikoi alternativat e sakta dhe ata që kanë zgjedhur të fundit për këtë pyetje mund të rinë të qetë. Komiteti i maturës shtetërore deklaroi rishikim të notave për këtë test. Qendra e shërbimeve arsimore dhe shumë mësues të gjuhës shqipe që janë pyetur lidhur me testin, me modelin e testit apo përshtatjen e tij me programin orientues të lëndës gjuhë shqipe dhe letërsi, kanë gjykuar që të rishihet edhe një herë mënyra e shpërndarjes së pikëve të maturantëve dhe notave të tyre. Por edhe ky reagim i la maturantët të pakënaqur. Vetëm marrin vendime kotë në kotë, nuk i dëgjojnë ato çfarë lidhet për të bërë, por bëjnë ato çfarë duan vetë. Shumë përpyetjeve janë jashtë sistemit dhe nota që marrin nuk na krahasojnë fare me të shëtuarme. Në protest nuk munguan as prindërit. Unë fëndim në çoj jashtë. Ati është në të ardhën e fëmijës. Po as diskutohet, sot jam pishmand, ja kam lënë të bëj edhe më shkollën e mesme këtu, me të voglin do ta nis para kohë, nuk merrem më mot me nuk mundet të merresh me sistemet të njerëzish të korruptuar, të pa të cilat kur dalin e flasin nuk janë njerëz, janë monstra me fytyra njerëzore. Pas 2 orësh protest, maturantët thanë se do të rikthehen sërish nesër, derisa rivlerësimi i testit të gjuhës të bëhet realitet.